Në fakt, do të nisim me ngjarjen e momentit, ngjarjen e minutave të fundit, sa më shumë afrohet sfida mes Shqipërisë dhe Polonisë, aq më shumë nxehet atmosfera brenda dhe jashtë stadiumit. Ne do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren ton Sabina Mete, e cila nuk është vetëm, por bashkë me të është edhe Fatbard Jera, një ish i kombëtares shqiptare. Sabina, të përshëndes. Fillimisht duam të di informacionet e të dyja skuadrave, por kryesoria është ajo e Shqipërisë. Ju përshëndes, erë përshëndes dhe gjithë shikuesit e Radio Televizion Shqiptar. Në fakt ndodhemi pak larg nga ambientet e stadiumit për shkak të valve të bllokuara dhe sigurisht që këtu ku jemi atmosfera është e qetë. Megjithatë kanë mbërritur të gjithë tifozët, pothuajse 22.000 tifozë që do të jenë të pranishëm dhe janë vetëm ata tifozët e fundit që nuk kanë mundur dot të gjejnë një biletë dhe nxitojnë ndoshta për të gjetur një mundësi për të qenë prezente në shkallët e stadiumit. Në fakt të dyja skuadrat kanë publikuar formacionet e tyre për kace. Ajo që është edhe më e rëndësishme është formacioni i Shqipërisë. Në fakt në konferencën për shtyp tekniku Silvinho pohoi se nuk do të ketë shumë ndryshime, megjithatë vjen me dy ndryshime sot. Në port në ndryshim nga ndeshja e fundit që ka qenë Berisha, sigurisht sot kemi Strakoshën, duke vazhduar më tej me këtë formacion, Mitaj, Gjimshiti, Ismaili Hysaj, për të vazhduar më pas me Ramadanin dhe Aslanin, më lart është Bajrami dhe në krah sigurisht kemi një ndryshim në vend të Seferit ku balotazhi ishte shumë i afërt, në vend të Seferit kemi Uzunin dhe nga ana tjetër është Asani me në krye të sulmit Sokol Cikalleshin. Erti për të folur diçka më tepër ashtu siç e the edhe ti në fillim. Sigurisht kemi antarin e Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, por edhe ishi kësaj kombëtareje, Fatbard Jera. Kënaqësi që jemi së bashku. Kënaqësi edhe për mua. Ndërkohë, ju sigurisht keni qenë protagonist dhe keni luajtur në ndeshjen kur Shqipëria përballej me Polonin në vitin e largët 1985, mos gaboj, në dy sfida. Ndërkohë sot sigurisht të dy ekipet që vinë ndryshe, si e sheh këtë përballje dhe cilat janë ndryshimet e mëdha? Çfarë përjetimi dhe emocioni është? Sigurisht po ta krahasojmë domethënë edhe me atë kohë dhe te kohë gjithsesi unë mendoj se ky emocioni i tanishëm është më i rëndësishëm për faktin se jemi para një sfide të vendimtare dhe me një performancë të mirë sonte, duke pas parasysh se kemi edhe tifozin që është shumë i zjarrt sot, që unë e përkthej në lojtarin e 12, mendoj se doja dalim me sukses. Ndërkohë keni luajtur dy sfida, keni qenë të pranishëm ju në kohën kur përballi Shqipëria me Polonin. Po, të dyja sfidat normalisht si në Shqipëri ashtu edhe në Poloni kemi humbur me 1-0, por sfida më e rëndësishme ka qenë për ne për faktin se një natë përpara Boniek, që ishte një nga lojtarët më të mirë të Europës në atë kohë, lundë me Juventusin dhe ishte Champions Liga ku Juventusi kishte në gjirin e saj edhe Platinin, si ishte kapitin skuadret. Boniek merr penaltin, ndërsa Platini e shënon golin dhe me 1-0 fiton Champions League-en kundër Liverpoolit. Dhe ne gjithmonë me shpresën që Boniek do të marrin pjesë nesmen, kur u mundsu me anë, të morëm vesh më vonë, u mundsu me anë të Anjelit, presidentit të Juventusit, dhe ai erdhi me avion privat dhe përsëri na shënoi gol. Ishte, Sabina, po ishte Boniek, kështu që sigurisht kanë qenë emocione ndryshe. Ndërkohë jemi njohur, po erdhi. Si e komentoni Jera këtë formacion 4-3-3 të Silvinhos, një formacion sulmues që duket sigurt do të kërkojë pa diskutim 3 pikët. Sapo do e pyesja. 4-3-3, një formacion sulmues që duket sikur do të kërkojë pa dyshim 3 pikë, ndërkohë kemi edhe dy ndryshime në këtë formacion. Mendoj se Silvinho është një trajner i cili rriskon dhe mua normalisht në futboll po nuk rriskove ti nuk fiton kurr. Kështu që mendoj se është në rrugën e duhur, duke pas parasysh se edhe në gjirin e ekipit ton tashmë ne kemi disa lojtarë të cilësor, të cilët kanë mundësi për me bë këtë lloj diferencet. Duke ju referuar që nga ndeshja e parë me Polonin pavarësisht të humjes 1-0, por ishte një humje që ndofta e humbëm vetë për faktin se sfumum raste që kishim. Ndërsa për sa i përket dy ndeshjeve të rrallës pastaj me ishit Faroe dhe Moldavin, besoj se performanca ishte jashtëzakonisht e mirë dhe 3-1 dhe 2-0. Në ndeshjen e fundit do ta përmbledhja, ndeshjen e fundit
fundit mendoj që edhe barazimi ishte një sfidë do të thoja, për faktin se Çekia ishte një ekip shumë i fortë nga ana fizike. Ne e përballuam në 45 minutën e parë. Gjithsesi ishte një rezultat pozitiv. Jo, unë do të thoja këtë sepse gjetëm forca, ta godisshim, edhe rezultati kaloi 1-1, por kishim mundësinë që ta kalonim edhe në avantazh. Kështu që këtu unë marr emocion, marr ide që ky ekip ka për të na dhënë shumë edhe më shumë më tepër.